përshëndetje, kjo është historia e një njeriu që nisi nga asgjëja, me vetëm 30 euro në xhep, por me një zemër plot ëndra dhe një shpirt që nuk u dorëzua kurrë. Sot ai është një nga milionerët shqiptar më të respektuar në Itali, me një perandori biznesi që përfshin ndërtim, transport, restorante dhe pasuri të paluajtshme. Por rruga deri aty ka qenë e mbushur me lodh, sakrifica dhe net pa gjumë. Le të nisim udhëtimin e tij nga fillimi, me 30 euro në xhep, por me ëndrrën në zemër. Ishte viti 2001. Shqipëria sapo po dilte nga vitet e trazirave, papunësia ishte e lartë dhe shpresa për një jetë më të mirë ishte zhdukur për shumë të rinj. Në një fshat të vogël në afërsi të Fierit, jetonte një djalë 22 vjeçar me emrin Arben Kola. Ishte i njohur për duart e tij të arta, për karakterin e fortë dhe për një ëndër që dukej e pamundur të bëhej dikush në Itali. Familja e tij jetonte në një shtëpi modeste me çati llamarine, ndërsa nëna e tij, Lirie, bënte çdo ditë bukë në shtëpi dhe shiste disa byrek në treg për të ndihmuar. Babai, Iliri, ishte ndërtues, por punonte me ditë, shpesh pa pagesë të rregull. Arbeni kishte mbaruar gjimnazin, por s'kishte pasur mundësi të vazhdonte shkollën. Një mbrëmje, ndërsa po rinin në verandën e shtëpisë dhe shikonin qiellin plot yje, ai i tha nënës: "Nën, unë do iki në Itali. Do shkoj me kamion, me çdo mënyrë që të jetë e mundur. Nuk mund të rri më këtu. Nuk dua të jetoj gjithë jetën në borxhe." Nëna uli syt dhe heshti për pak. Pastaj i tha me zë të dridhur: "Biri im, Italia është larg, është vend i huaj. Të gjithë që kanë ikur, s'kan pasur të lehtë, e di, nën. Por më mirë të vdes rrugës, se sa të jetoj këtu pa asnjë shpresë." Të nesërmen, shiti biçikletën e tij të vetme, mori 30 euro që i kishin mbetur në shtëpi dhe u nis drejt Vlorës. Nga aty do të provonte të kalonte detin me një gomone. Ishte dimër. Era frynte fort dhe deti ishte i trazuar. Por dëshira për të ndryshuar jetën ishte më e fortë se frika. Gomonja u nis natën dhe pas 6 orësh udhëtimi të tmerrshëm, mbërritën në brigjet e Italisë pranë Brindisit. Arbeni kishte ftohtë, ishte i lagur deri në palc dhe pa asnjë njeri që ta priste. 30 eurot ishin lagur nga uji, por ende ishin aty. Ishte e vetmja pasuri që kishte në këtë botë. Ditët e para ishin të tmerrshme. Flinte në një orë bashkë me emigrantë të tjerë, kërkonte punë në çdo vend ndërtimi dhe shpesh ushqehej me bukë të thatë që i jepnin bamirësit. Por nuk u dorëzua. Çdo mëngjes zgjoheshin para agimit dhe prisnin makinat e punëdhënësve italian që kërkonin krah pune të lirë. Një ditë, një burr italian ndaloi dhe i pyeti: "Tu lavori?" "Së, lavoro tutto," tha Arbeni me një italisht të thyer, duke ngritur duart me shenjë se bënte çdo gjë. Kështu filloi dita e parë e punës. 10 orë në diell, pa ujë, pa pushim. Por në fund të ditës mori 25 euro. Ishte hera e parë që ndjente shijen e djersës që shpërblehet me para. Kur mori pagën, nuk bleu as ushqim. Bleu një palë doreza pune dhe një kapele për diellin. "Po të punoj fort, një ditë do kem kompaninë time," i tha vetes teksa shtrinte rrobat për t'u tharë në një gardh. Pas një viti, Arbeni e fliste italisht e rrjedhshëm dhe punonte rregullisht në një kantier ndërtimi. Shefi i tij, një burr i ashpër, por korrekt, e vlerësonte shumë. Një ditë i tha: "Tu sei diverso dagli altri. Hai fame dentro. Ti je ndryshe nga të tjerët." Ke urin brenda vetes. Me kursimet e tij, Arbeni bleu një biçikletë të përdorur dhe filloi të lëvizte në qytet për të gjetur punë të tjera pasdite. Punonte ditën në ndërtim dhe natën pastronte magazina. Flinte vetëm 4 orë në ditë. Pas 3 vitesh, kishte kursyer mjaftueshëm për të marrë leje qëndrimi dhe për të hapur një aktivitet të vogël, një firmë me emrin Kola Kostruzioni, me vetëm 2 punëtorë shqiptar që ai vetë i kishte gjetur. Ishte i ri, 25 vjeç, por me një urtësi dhe vendosmëri që i habite të gjithë. Në fillim, punët nuk ishin të lehta. Shpesh italianët nuk i besonin një shqiptari për punë ndërtimi. Disa madje i kthyen krahët duke i thënë fjalë fyese. Por Arbeni nuk ju kundërpërgjigj askujt. Ai punonte në heshtje.
Dhe puna e tij fliste më shumë se fjalët. Një ditë, një zonjë e moshuar, zonja Lucia, e thiri për të rregulluar një mure të shtëpisë së saj. Kur pa sa pastër, korrekt dhe me dashuri punonte, ajo tha, "Tu sei un angelo venuto dall'Albania. Ti je një engjëll i ardhur nga Shqipëria." Ajo zonjë do të bëhej më vonë personi që do t'i hapte dyert e suksesit. Lucia ishte pronare e disa apartamenteve në qytet dhe kishte shumë miq në biznesin e ndërtimit. Ajo i rekomandoi Arbenit një mikun e saj që kishte nevojë për restaurime. Brenda pak muajsh, Arbeni fitoi shumë klientë, të cilët e paguan me korrektësi dhe respekt. Në vend që të shpenzonte parat, ai investonte. Bleu furgonin e parë, pastaj të dytin. Filloi të punsonte më shumë shqiptar, pastaj rumun, madje edhe italian. Në mbrëmje, kur të gjithë shkonin për të fjetur, ai ulej në një zyrë të vogël që kishte ngritur në magazin dhe planifikonte, do bëhem më i madhi në jug të Italisë. I thoshte vetes, një ditë, në kantier, një djalë i ri shqiptar ju afrua dhe i tha, "Zoti Arben, un kam ardhur sot. S'kam as para, as vend për të fjetur." Arbeni e pa për një moment dhe në sytë e tij pa veten e vet vite më parë. "Mos e mendo. Do flesh te magazina, do hash me ne, por duhet të punosh fort." "Do punoj, betohem," i tha djali me lot në sy. Ai djalë, Ervisi, do të bëhej më vonë krahu i djathtë i Arbenit dhe bashkëudhëtari i tij më i besuar. Në vitin 2010, kompania Cola Costruzioni kishte tashmë mbi 70 punëtorë dhe projekte në disa qytete italiane. Arbeni kishte bler shtëpinë e parë dhe kishte dërguar prindërit e tij nga Shqipëria për t'u bashkuar me të. Ishte momenti më emocional i jetës së tij, kur pa nënën të dilte nga makina në oborrin e shtëpisë së tij të parë dhe i tha, "Nën, e she? Nuk të gënjeva. Ja ku e kemi shtëpinë tonë." Nëna e përqafoi me lot në sy dhe i tha, "Biri im, ti e mbajte premtimin. Dhe Zoti të bekoj, por jeta e milionerit që do të bëhej më vonë, nuk ishte gjithmonë e drejtë." Në vitin 2013, një partner italian e tradhtoi, duke e mashtruar me dokumente dhe i mori një shumë të madhe parash. Kompania rrezikoi falimentin. Arbeni kaloi ditë të tëra pa gjumë, duke menduar se gjithçka kishte ndërtuar mund të shuej. Por në vend që të dorëzoi, bëri diçka që askush se priste, shiti makinën, shtëpinë, çdo gjë që kishte, për të paguar punëtorët e tij. Kur njëri prej tyre i tha, "Shef, mos na paguaj, ne presim," Arbeni ju përgjigj, "Jo, në këtë kompani, punëtori ha para shefit. Un jam mirë, ju s'keni faj për gabimin tim." Ky gjest e bëri legjendë. Lajmi u përhap dhe shumë klientë të rinj ju kthyen me besim. Brenda pak muajsh, ai arriti ta ringjallte kompaninë. Në vitet që pasuan, Arbeni investoi në fusha të tjera, restorante shqiptare, kompani transporti, agjenci pasurish të paluajtshme dhe hotele. Sot, ai zotëron një perandori biznesi që vlerësohet me 10 milion euro. Por kur nuk harroi fillimin, në zyrën e tij luksoze në Milano, mbi tavolinë, mban ende një kornizë të vogël me 30 euro te la Agura që i kishte marrë me vete nga Shqipëria. Kur dikush e pyet pse i mban ende aty, ai buzëqesh dhe thot, sepse çdo perandori fillon me një ëndër. Dhe me 30 euro besim në vetvete. Ishte pranverë e vitit 2015. Pas gjithë atyre viteve të lodhshme, Arbeni më në fund kishte një kompani stabile, qindra punëtorë dhe një jetë të qetë, por jo të plotë. Kishte para, makinë luksoze, shtëpi, madje edhe respekt nga italianët që dikur i mbyllin derën. Por, në mbrëmje, kur kthehej në vilën e tij të madhe, ndjente boshllë. Dritat e shtëpisë ndizeshin për të, por asnjë zë nuk i thoshte mirë se u ktheve. Një natë, ndërsa po pinte një kafe në një lokal të vogël pranë Torinos, një grua e re hyri brenda. Kishte flokë të gjatë ngjyrë kështjelle, sy të mëdhenj e të butë dhe një prani që mbushte gjithë dhomën. Arbeni nuk ishte njeri që impresionohej lehtë. Por ajo grua kishte diçka ndryshe, një lloj dhimbjeje të fshehur që ai e njihte mirë. Ajo porositi një çaj dhe u ul në tavolinën përballë tij. Pas disa minutash, gota e saj u rrëzua nga dora. Arbeni u ngrit menjëherë dhe e ndihmoi. "Faleminderit," i tha ajo me një italisht të pastër. "Nuk ka përse," iu përgjigj ai.
Më lejo të blej një tjetër për ty, kështu nisi biseda e tyre e parë. Ajo quhej Elena Rossi, italiane, 28 vjeçe, arkitekte, sapo kishte filluar punë në një kompani projektimi në qytet. Kishte humbur babain disa muaj më parë dhe jetonte vetëm me nënën e sëmur. Arbeni e dëgjoi me vëmendje dhe për herë të parë pas shumë kohësh. Dikush e bëri të harroj biznesin, planet dhe të gjitha kujtimet e hidhura. Në fund të asaj nate, kur u ndan, Elena i tha me buzëqeshje, nuk di pse, por kam përshtypjen që jeta do na takoj sërish, e ndjej edhe unë, i tha Arbeni. Dhe për herë të parë pas viteve, ndjeu diçka të ngrohtë në zemër. Ditët kaluan dhe fati vërtet i bashkoi sërish. Një muaj më vonë, kompania e saj arkitektonike u kontraktua për të punuar në një nga projektet e Kola Kostruzioni. Kur Arbeni e pa në takim, mbeti pa fjalë. Kësaj i thon takimi i dytë, tha ai duke buzëqeshur. Elena qeshi dhe ju përgjigj, po tani jemi kolegë. Duhet të sillemi seriozisht. Zotëri milioner, në takime pune, mes planeve dhe vizatimeve, filloi një afërsi e butë, e padukshme, që askush nuk e kuptonte. Arbeni e respektonte profesionalisht, por çdo herë që ajo afrohej për t'i treguar ndonjë projekt, zemra i rrite ndryshe. Një pasdite, pas një takimi të gjatë, Arbeni i propozoi të pinin diçka, vetëm një kafe, tha ai. Për të falënderuar arkitekten më të talentuar që kam njohur, ajo pranoi me hezitim. Por kafeja u kthye në një bisedë 2 orëshe, pastaj në një shëtitje nën shi. Je ndryshe nga të tjerët, i tha Elena pa pritur. Nuk sillesh si ata burrat që kam njohur në biznes, sepse e di çfarë do të thotë të jesh poshtë. I u përgjigj ai. Kur ke jetuar në rrugë, se harron kur, në atë moment, ajo pa tek ai diçka më shumë se një burr i suksesshëm. Pa një shpirt që kishte luftuar me dhimbjen, dhe kjo e preku thellë. Marrëdhënia e tyre u forcua me kalimin e kohës. Punonin bashk, darkonin bashk, dhe ngadalë, çdo kufi profesional u zhduk. Në një mbrëmje të vonë, pas një projekti të përfunduar, Arbeni e ftoi në shtëpinë e tij për darkë. Ajo hezitoi, por shkoi. Shtëpia ishte elegante, por jo e ftohtë. Në çdo cep kishte kujtime, foto të prindërve, flamurin shqiptar dhe një kornizë me 30 euro. Pse i mban këtu? Pyeti ajo me kureshtje. Sepse me këto 30 euro filloi gjithçka. Ishin ditët kur s'kisha asgjë. Dhe tani më kujtojnë pse duhet të qëndroj me këmbë në tokë. Elena e pa në sy dhe i tha, nuk ke humbur shpirtin, dhe kjo është gjëja më e bukur që mund të ketë një burr me pasuri. Në atë moment, ndjenjat nuk mund të fshiheshin më. Ai e kapi dorën e saj, dhe heshtja që pasoi foli më shumë se çdo fjalë. Ishte fillimi i një dashurie të thellë, të vërtetë, por, si çdo histori e madhe, edhe kjo kishte sprovat e veta. Disa nga partnerët italian të Arbenit filluan të përhapnin thashë theme se lidhja me Elenën i jepte favore në kontrata. Të tjerë i than asaj se ishte vajza që e përdorte një shqiptar për interes. Fjalët godisnin, por Arbeni nuk lejonte askënd të ndërhynte. Një ditë, në një mbledhje, dikush tha me ironi, Kola, biznesi yt po bëhet si telenovel. Ke arkitekten, projektin, dashurinë. Ndoshta edhe fundin. Arbeni u ngrit me qetësi dhe tha, kur punon me shpirt, çdo projekt është dashuri. Por jo të gjithë e kuptojnë këtë gjuhë. Pas atij momenti, askush nuk guxoi ta ofendonte më. Në vitin 2017, Arbeni e surprizoi Elenën duke e çuar në vendin ku kishte zbritur për herë të parë në Itali, në brigjet e Brindisit. Ishte një mbrëmje me diell, dhe ai qëndroi përballë detit, duke mbajtur dorën e saj. Këtu filloi gjithçka, i tha. Këtu isha një djalë me 30 euro në xhep. Sot kam gjithçka, por do doja ta ndaja me ty. Ai nxori një kuti të vogël dhe u ul në gjunjë. Do të martohesh me mua? Elena u përlot. Po, tha mes lotësh. Jo për milionat e tua, por për shpirtin që ke. Dasma e tyre ishte e thjeshtë, por plot dashuri. U zhvillua në një vilë pranë detit, me miq të afërt dhe familjen e tij që kishte ardhur nga Shqipëria. Nëna e Arbenit, Liria, i puthi duart Elenës dhe i tha, të falenderoj që e do djalin tim jo për çfarë ka, por për çfarë është. Në vitet që pasuan, çifti ndërtoi një jetë të mrekullueshme. Elena mori drejtimin e studios arkitektonike të kompanisë.
duke sjell ide moderne që e quan Cola Group në nivel evropian. Ata udhëtonin bashk, punonin bashk dhe ndihmonin emigrant shqiptar të rinj të gjenin punë. Një nga projektet më të dashura të tyre ishte ndërtimi i një qendre komunitare për emigrantët shqiptar në Milano, një vend ku njerëzit e ardhur nga Shqipëria të mund të mësonin gjuhën, të gjenin ndihmë ligjore dhe mbështetje. Ky është borxhi im ndaj vendit tim, tha Arbeni gjatë hapjes së qendrës. Sepse çdo sukses që kam, mban brenda frymën e një djali që dikur flinte në një orë, publiku duart trokiti dhe Elena, që e shikonte nga skena, ndjeu krenari. E dinte se dashuria e tyre nuk ishte thjesht mes dy njerëzve, por një frymëzim për shumë të tjerë, por fati, sërish, kishte një provë tjetër. Në vitin 2020, kur pandemia goditi botën, shumë nga bizneset e Cola Group u ndalën. Ndërtimet u pezulluan, hoteleria ra, punëtorët u friksuan. Arbeni qëndroi në zyrë gjithë natën, duke parë shifrat që binin çdo ditë. Elena hyri dhe i tha, nuk mund ta kontrollosh gjithë botën. Ai e pa me sy të lodhur, por mund të mos i lë njerëzit e mi pa bukë. Në vend që të pushonte punëtorët, ai mori kredi për t'u paguar rrogat. U sakrifikua, por nuk i la askënd në rrugë. Dhe kur gjithçka filloi të normalizohej, njerëzit nuk e harruan atë gjest. Emri i tij u bë simbol i humanizmit. Sot, Arbeni Cola është një nga biznesmenët shqiptar më të respektuar në Itali. Por në çdo intervistë, kur e pyesin për sekretin e suksesit, ai nuk flet për strategji apo investime. Ai thot vetëm, kam pasur dy gjëra që s'më munguan kurrë, besimin në Zot dhe dashurinë e një gruaje që më pas si njeri, jo si milioner. Në fund të ditës, kur kthehet në shtëpi, Elena dhe vajza e tyre e vogël, Liria, e presin në derë. Ai e merr vogëlushen në krah dhe buzëqesh. Në mur, mbi tavolinë, ende qëndron korniza e vjetër me 30 euro. Dhe poshtë saj, një mbishkrim që e ka shkruar vetë, nga asgjëja, drejt gjithçkaje, fal besimit, dashurisë dhe Shqipërisë. Ishte vera e vitit 2022. Biznesi i Arben Colës po lulëzonte më shumë se kurrë. Cola Group tashmë kishte degë në Milano, Torino, Rom dhe madje në Zvicër. Kishte më shumë se 400 punëtor, një markë të njohur ndërtimi dhe një imazh që frymëzonte çdo emigrant shqiptar. Në çdo media, ai përshkruhej si shembulli i shqiptarit që ndërtoi perandorinë e tij nga hiçi. Por, siç ndodh shpesh, suksesi i madh sjell edhe sy të këqij, zili e madje tradhti nga më të afërtit. Arbeni kishte krijuar një ekip të besuar menaxherësh, mes tyre edhe Ervisi, djaloshi që dikur e kishte pranuar në magazin, kur nuk kishte as vend për të fjetur. Ai ishte bërë krahu i djathtë i Arbenit për gati 15 vjet. Ishte si vëlla, madje më shumë se kaq, pjesë e familjes. Arbeni i kishte bler makinë, shtëpi dhe i kishte besuar gjithçka. Por, me kalimin e kohës, Ervisi kishte filluar të ndryshonte. Një pasdite, në zyrë, Elena hyri e shqetësuar me disa dokumente në dorë. Arben, këto shifra nuk më dalin. Ka mungesa në bilancet e muajit të fundit. Si mungesa? Pyeti ai, duke ngritur kokën. Janë disa transaksione që nuk kanë justifikim. Dhe të gjitha kalojnë përmes firmës së Ervisit. Arbeni heshti për pak sekonda. Ishte një moment që se priste kurrë. Jo, tha më në fund. Ervisi nuk do ta bënte kurrë. Ai është si vëllai im. E di, tha Elena me kujdes. Por ndonjëherë njerëzit ndryshojnë kur paratë bëhen shumë. Ai nuk foli më. E mbylli bisedën me një buzëqeshje të shtirur dhe doli në obor. Era i frynte në fytyrë dhe në mendje ju kthye një natë shumë e hershme, kur Ervisi kishte ardhur i uritur, pa asnjë shpresë. Ai e kishte marrë në shtëpi dhe i kishte dhënë gjithçka. Të ketë ndryshuar ai djalë? Pyeste veten me dhimbje, ditët që pasuan ishin të tensionuara. Arbeni filloi të hetonte me qetësi, pa e bërë askënd të dyshonte. Çdo faturë, çdo kontratë, çdo transfer bankare kalonte përmes duarve të tij. Dhe një natë, pas disa javësh kërkime, gjeti provën që e tronditi. Në një kompani fiktive me emër italian ishin zhvendosur mbi 300.000 euro përmes nën kontratave të rreme.
Firma ishte në emrin e kushëririt të Ervisit, Arbeni ndjeu sikur i ra qielli mbi kokë. Nuk ishte humbja e parave ajo që e diqte, por tradhtia. Tradhtia e njeriut që e kishte quajtur vëlla, të nesërmen, e thiri Ervisin në zyrë. Ai hyri si gjithmonë, me buzëqeshje, shef, ke dashur të flasësh me mua, Arbeni e pa në sy, po, tha me zë të qetë. Dua të flas si burr me burr, ai hapi dosjen dhe ja shtyu përpara. Ai njeh këto firma, ngjyrat në fytyrën e Ervisit ndryshuan menjëherë, unë. Nuk e di, ndoshta. Ka ndonjë gabim, gabim? 300.000 euro gabim? Tha Arbeni me një ton që e mbante me vështirësi, në zyrë ra heshtja. Vetëm ora në mur bënte tik-tak si të numëronte sekondat e një zhgënjimi që s'kishte kthim. Ti ke ngrënë bukën time, ke fjetur në shtëpinë time, tha Arbeni. Dhe tani më vjedh, Ervisi uli kokën, kam bërë gabim. Por kisha nevojë, do t'i ktheja, jo. Shpërtheu Arbeni duke goditur tavolinën. Ti nuk ke nevojë, ti ke babëzi, pas atij momenti gjithçka ndryshoi. Arbeni nuk bërtiti më. Heshtja e tij ishte më e rëndë se çdo fjalë, largoju nga kompania, tha ftohtë. Por mbaj mend, e vetmja pasuri që kisha ishte besimi. Dhe ti ma vrave, lajmi i përçarjes mes tyre u përhap shpejt. Disa media italiane e përmendën, të tjerat e egzageruan, duke e bërë Arbenin të dukej si një biznesmen që nuk kontrollonte njerëzit e vet. Ishte goditje për imazhin, për shpirtin dhe për kompaninë. Në shtëpi, Elena e gjeti atë të ulur në verandë. Duke parë qiellin, nuk më dhembin parat, i tha ai, më dhemb që një njeri që e bëra burr, më ktheu pas shpine. Ajo i vuri dorën në supë, Zoti i sheh të gjitha, Arben. Ai s'ta mori besimin për të ndëshkuar, por për të mësuar. Ai buzëqeshi hidhur, kam mësuar shumë, por çdo mësim më kushton një copë zemre. Për disa muaj, Arbeni punoi ditë e natë për të rimëkëmbur kompaninë. Shumë projekte u vonuan, disa investitorë u tërhoqën, por ai nuk u dorëzua. Kërkoi ndihmë nga asnjë bankë, vetëm nga vullneti i tij. Në çdo takim me punëtorët, fliste me zë të ngrohtë, ne nuk jemi një kompani, ne jemi familje. Dhe një familje që qëndron bashkë, s'rrëzohet kurrë, kjo frymë e mbajti Kola Group në këmbë. Brenda një viti, ai e riktheu gjithçka në nivelin e mëparshëm, madje edhe më lart. Por Arbeni nuk ishte më i njëjti. Ishte më i heshtur, më i kujdesshëm dhe më i thellë. Një mëngjes, teksa po dilte nga shtëpia, një letër e palosur ndodhej në derë. Ishte nga Ervisi, Arben, e di që s'meriton as falje, as fjalë. Kam bërë gabimin më të madh të jetës time. Kam humbur njeriun që më dha gjithçka. Po largohem nga Italia, sepse nuk mund ta përballoj turpin. Të uroj çdo të mirë, vëllai im i vërtetë. Arbeni e mbajti letrën në duar për disa minuta. Më pas e futi në xhep dhe tha me vete, të fal, por s'mund të harroj. Ai nuk e përmendi më kur emrin e tij. Në vitin 2023, për të mbyllur plagët e brendshme, Arbeni vendosi të ndërmerrte një hap të madh. Të hapte fondacionin 30 euro për shpresë, një organizatë që ndihmon emigrantë shqiptarë në Itali të fillojnë bizneset e tyre. Çdo njeri meriton një shans, tha ai në ceremoninë e hapjes. Por duhet të mësoj të mos e tradhtoj besimin që i jepet. Në këtë projekt, Elena dhe vajza e tyre ishin gjithmonë pranë. Ai e dinte se gjithçka që kishte, pa dashurinë dhe mbështetjen e tyre, do të kishte qenë bosh. Një mbrëmje, në prag të 45 vjetorit të tij, Arbeni u ul pranë dritares me një gotë verë në dorë. Jashtë binte shi, ashtu si atë natë kur kishte ardhur në Itali me gomone. Ai buzëqeshi me trishtim dhe kujtoi çdo etapë të jetës, 30 eurot e lagura, netët pa gjumë, sukseset, dashurinë dhe tani plagët që e bën më të fortë, nëna e tij, që tani ishte plakur e thinjur. I erdhi pranë dhe i tha, biri im, ti si e thjesht i pasur. Ti je i bekuar. Sepse Zoti të fali forcën të ngrihesh pas çdo rrëzimi, ai e përqafoi, dhe çdo herë që bie nën, ngrihem me kujtimin e ditës kur ika me 30 euro. Më kujton pse nuk duhet kur të bëhem si ata që më tradhtuan. Në fund të atij viti, Arbeni u shpall emigranti i vitit nga një organizatë shqiptaro-italiane.
Në fjalimin e tij, ai tha, pasuria e vërtet nuk është në banka. Është në njerëzit që ke pranë. Mund të kesh miliona, por nëse humb nderin dhe dashurinë, je më i varfër se dikush që ka 30 euro në xhep dhe një ëndër në zemër, Salla shpërtheu në duartrokitje. Elena e pa nga larg, me sytë që i shkëlqenin. Ajo e dinte, pavarësisht plagëve, pavarësisht tradhtive, burri i saj mbetej ai djaloshi shqiptar që dikur kishte kaluar detin për një jetë më të mirë. Në zyrën e tij, ende qëndron e njëjta kornizë me 30 euro. Por tani, për krah saj, ka një letër të vogël, ajo që Ervisi i kishte lënë. Ai nuk e mban si kujtim dhimbjeje, por si kujtesë, fillo gjithmonë me zemër, por kur mos harro të mbrosh shpirtin. Kur ngjita për herë të parë shkallët e pallatit tim të madh në Milano, ato me mermer të bardhë e dritare të gjera si krahët e një shprese që s'ka kufi, mu kujtua ajo natë e parë kur fjeta në rrugë. Ironia e jetës, atëherë kisha vetëm një shall për të mbuluar, tani kisha 5 vila, një avion privat dhe një staf që më përkulte kokën me respekt. Por çdo herë që shikoja veten në pasqyrë, më dukej sikur shija djalin me çantën e grisur që ecte nëpër autostradë duke kërkuar një copë punë. Njerëzit më quanin milioneri shqiptar që ndërtoi gjithçka nga asgjëja. Media italiane më kishte bërë ikon të suksesit të emigrantëve. Por unë, në thelb, ndjesha ende ai djalë që dikur ndante bukën e thatë me një tjetër të uritur. Dhe ndoshta ky ishte sekreti pse nuk u korruptova nga pasuria, sepse çdo euro që fitova më kujtonte vuajtjet që më bën ta meritoj. Në mëngjesin e asaj dite, kisha takim me disa investitorë zviceran. Donin të blinin një pjesë të kompanisë sime të ndërtimit, Alba Build Grow. Ishte një marrëveshje që do të më sillte 10 miliona euro. Por unë, për çudi, nuk ndjesha i lumtur në zyrë, ndërsa shikoja dritaren ku shtrihej panorama e Milanos, më erdhi një mesazh nga një numër shqiptar, zotëri Arben, jam nga fshati juaj. Na thanë që jeni bërë shumë i madh këtu. Kemi nevojë për ndihmë. Shkolla e fshatit po bie. Nëse mundeni, shpëtoni fëmijët tanë që të mos mbarojnë si ne në rrugë. Mu ngrin duart. Lexova rreshtat disa herë. Ishte sikur dikush më tërhiqte pas në rënjët që kisha harruar. Nuk isha më vetëm një biznesmen, isha një bir që kishte lënë prindërit, një bashkëfshatar që kishte ikur pa kthyer kokën. Vendosa menjëherë, anulova takimin me zviceranët dhe mora avionin për në Shqipëri. Kur mbërrita në aeroportin e Rinasit, një erë ngrohtë mu duk si përqafimi i nënës që nuk e kisha më. Fshati im, një vend i humbur mes maleve, nuk kishte ndryshuar shumë. Rrugët ishin të thyera. Shtëpitë të plakura dhe njerëzit ende prisnin dikë që të sillte dritë. Kur zbrita nga makina e zezë, fëmijët më shikonin me sy të mëdhenj. Është ai, milioneri. Përshpëritnin, një grua e moshuar që dikur më kishte dhënë një copë bukë kur isha fëmijë, u afrua me sy të përlotur. Arben, je ti bir? S'të njija me ato rrobat e shtrenjta. Po zemrën e paske prap të bull. U përqafuam gjatë. Dhe aty, në atë moment, kuptova se pasuria ime s'kishte vlerë po të mos e ndaja me ata që më kishin ndihmuar kur s'isha askush. Ditët që pasuan u bën kthes e re e jetës sime. Vendosa të ndërtoja një shkollë të re, moderne, me laborator, libra, kompjutera. Por jo vetëm kaq, doja të krijoja diçka që do të mbetej pas meje. Një fondacion për fëmijët e varfër të Shqipërisë, 30 euro fondacion, sepse aq kisha kur nisa udhëtimin tim. Në ceremoninë e hapjes, kur ngrita fjalën para gjithë fshatit, më dridhej zëri, mos harroni, fëmijë. S'ka rëndësi sa keni në xhep, rëndësi ka sa keni në shpirt. Unë ika me 30 euro, por u ktheva me miliona. Jo për shkak të parave, por për shkak të përvojës që më mësoi të mos dorëzohem. Një vajzë e vogël, me sy blu e flokë të lidhura, u afrua pas fjalimit dhe më dha një fletë letre, faleminderit që na solle dritë, zoti Arben. Kur të rritem dua të bëhem si ti, u përlota. E mora në krah dhe thash me zë të butë, jo, zemër. Bëhu më e mirë se unë. Unë bëra shumë gabime për të arritur këtu.
pas disa muajsh në Shqipëri, e kuptova që kisha filluar të rigjeja një paqe që parat nuk ma kishin dhënë kurrë. Çdo ditë, shkoja në fshat, takoja njerëzit, flisja me ta, dëgjoja historitë e tyre. Një burr që punonte në ndërtim më tha, kur të shoh ty, besoj se mund t'ja dal edhe unë. Dhe ndoshta ky ishte çmimi i vërtet i suksesit, të jepje shpresë, një pasdite, ndërsa shëtisja në sheshin e fshatit, u ndal një djalosh me motor dhe më tha: Zoti Arben, mund t'ju pyes diçka? Kur nuk kishe asgjë, çfarë të mbajti gjallë? E pash drejt në sy dhe ju përgjigja ngadalë një ëndër. Dhe një premtim që i dhash vetes se nuk do të dorëzohesha kurrë, derisa ta shija nënën time të qeshte sërish. Ai uli kokën. Unë pash në horizont, ku dielli po perëndonte, dhe ndjeva diçka që se kisha ndjer prej vitesh, qetësi. Në mbrëmje, u ula në verandën e shtëpisë që ndërtova pranë shkollës. Një copë qielli mbushur me yje më kujtoi netët kur flija jashtë në Milano. Atëherë më dukej sikur Zoti më kishte harruar, por tani e dija se ai thjesht po më përgatiste për diçka më të madhe. Kur mbylla syt, më erdhi ndërmend ajo shishe uji që ndava dikur me një burr të panjohur në rrugë. Çfarë ndodh me të? A është ende gjallë? Vendosa ta gjeja, pas disa ditësh kërkimesh, e gjeta në një azil në periferi të Milanos. Quhej Giorgio. Kur hyra brenda, ishte plakur, por syt e tij kishin të njëjtin shkëlqim, ti je djali me çantën e grisur. Tha me zë të dridhur, u përqafuam si dy njerëz që s'kishin asgjë, por ndanin gjithçka, i thash, nëse atëherë s'më kishe dhënë një gotë ujë, ndoshta sot s'do isha këtu. Ai qeshi, jo, djalë. Nëse s'do kishe pasur zemrën që ke, as uji s'të kishte shpëtuar. Kur u ktheva sërish në Shqipëri, mbylla syt në avion dhe e kuptova se pasuria nuk është vetëm në llogari bankare, është në kujtimet, në njerëzit që prekim, në shpëtimin që u japim të tjerëve. Ajo natë, në ditarin tim, shkrova fjalinë që më përshkruante më saktë se çdo bilanc financiar, unë ika me 30 euro. Por u ktheva me një pasuri që nuk matet dot, dinjitetin e një njeriu që nuk harroi se nga erdhi.